Në kryeqytetin rus, kthimi në jetën para pandemisë nuk është vetëm një ëndër. Së fundmi, Moska lehtësoi masat kufizuese dhe rregullin e grumbullimit të njerëzve, duke u dhënë bizneseve që ushqejnë jetën e natës një mundësi për t'u kthyer në punë. Ishte vit i vështirë për industrinë e muzikës që ende nuk ka mbaruar. Jo të gjithë ja dolën, disa u detyruan të gjejnë punë të vërteta. Autoritetet e qytetit thonë se ndryshimet u mundësuan me përmirësimin e gjendjes epidemiologjike pas uljes së rasteve të infektimeve dhe vaksinës ruse Sputnik. Atje po zhvillohet një fushatë e gjerë vaksinimi që te i kalon spitalet dhe klinikat. Banorët e qytetit mund të presin radhën për imunizim në vende si qendra tregtare, shumë pranë sheshit qendror të Moskës. Këtu vinë shumë njerëz, e dim se kështu veprohet edhe në qendra të tjera tregtare. Janë vende të njohura për banorët. Tani i takon qeverisë që të tregoj se suksesi arritur në Moskë është i vërtet dhe i përsëritshëm. Presidenti Vladimir Putin urdhëroi guvernatorët për zgjerimin e fushatës së vaksinimit në mbar vendin. Të dhëna tregojnë se shpërndarja e vaksinës në rajone ka qenë ngadalt. Megjithatë, Moska po vazhdon përpjekjet që t'u dëshmojë rusëve dhe botës se kthimi në normalitet është i mundur. Vendosa të vaksinohem sepse është falas dhe se nga ky muaj i kthehemi klasave sy më sy në universitet. Edhe skena e teatrit të qytetit po kthehet në funksionin e saj. Gjatë ditës është një qendër vaksinimi, ndërsa shfaqet me kapacitet të përgjysmuar fillojnë gjatë natës. Ne shpresonim që shoqëria, familjarët dhe mbështetësit e teatrit të vinë dhe ashtu ndodhi. Ata vinë për shfaqet dhe vaksinimin. Vetëm se autoritetet parapëlqejnë disa grumbullime më shumë se disa të tjera. Përkundër hyrjes në fuqi të rregullave të reja, policia shtypi me forcë protestat e mbështetësve të udhëheqësit të burgosur të opozitës Aleksej Navalni. Mira njerëz janë arrestuar, ndërsa bashkëpunëtorët kryesor të zotit Navalni janë në arrest shtëpie për shkelje të rregullave të pandemisë. Këtyre ditëve në Moskë, turmat janë të mirëseardhura, sa kohë që vallëzojnë me ritmin e duhur.